Për të premten në orën 14, kryeministri Zoran Zaev ftoi në takim liderësh kreun e vëmë RDPM-s Christian Mickoskin, atë të BDI-s Ali Ahmetin dhe kreun Aleancës për Shqiptarët Ziadin Selën. Janë tre tema për të cilat Zaev propozon të bisedohet: e ardhmja e PPS-s, kodi zgjedhor si dhe regjistrimi i popullsisë. Ota sredba na koja očekuvam. Në takim ku pres që të gjithë të fokusohen në krijimin e kushteve për hapin e fundit për nisjen e bisedimeve. Pres që të dalin propozime për plan aksioni dhe grupe punesh në të cilat do të merrni një pjesë të zgjedhurit nga të gjitha grupet parlamentare. Gjithsesi do të kemi bisedime edhe me grupet e tjera parlamentare në kuvend. Shpet erdhi përgjigja nga Selia e vëmëro DPMNES, ku njëkohësisht po mbaj konferencë për media. Ne jemi decis në atakim liderës si çështje e parë dhe e vetme pa tjetër duhet të bisedohet për zgjedhje të parakoshme parlamentare. Në lidhje me ditën dhe lokacionin, do të analizohet në organet e partisë dhe do të vendoset në përputhje me agendat dhe mundësit kohore të kryetarit. Por Zaev nuk dëshiron zgjedhje të parakoshme, as në vjesht, as në pranverë. Kjo do të ishte në dëm të ekonomisë, thaj. Megjithatë shtoi se edhe krerët e tre partive të tjera gjithashtu mund të propozojnë tema të cilat i konsiderojnë të rëndësishme. E me sa duket kështu do të veprojë Aleanca për Shqiptarët. Më vjen mirë që kryeministri ka filluar ta ndjejë forca reale të Aleancës për Shqiptarët. Kemi qenë gjithmonë të mendimi se tryezat të tilla duhet të ftohen më shpesh kur ka të bëjë me çështje të ndjeshme shtetërore. Do ta pranoj ftesën dhe sigurisht do të jemi pjesë e asaj tryeze me propozime dhe ide tona për çështjet që do të diskutohen. Nga Lëvizja Besa me reagim që nuk u ftua në takim. Nga partia e Kasamit i sugjeron Zaevit ta lexojë ligjin kur i bën ftesat për takim liderësh. Nuk është hera e parë që politikanët Maqedonas mundohen të imponojnë se kush do të jetë pozitë e kush opozitë, sipas dëshirave të veta personale, thon nga Besa, duke shtuar se po dyshojnë që në përçarjen e lëvizjes Besa mund të ketë dorë edhe vetë kryeministri Zoran Zaev.